Pastrimi i skemës së ndihmës ekonomike është krenaria e Erjon Veliajt. Ndihma ekonomike për ata që janë marrë me këtë proces ka pasur një maksimum prej 45.000 lekësh. Sot maksimumi i ndihmës ekonomike është 86.000 lekë. Askush nuk është naiv ti rraj gjoksit dhe thotë që 86.000 lekë janë arritje shumë e madhe. Po janë thuajse dy fishi asaj që ishte maksimumi atëherë. Ministri për mirëqenien sociale tregon se dyfishimi parave për ata që ishin realisht në nevojë u mundsua falheqjes abuzuesve që shpesh përkonin me militant partiak. Ndaj dhe ajo që bëm është militantët e partive, këta me dyqan mermeri, dyqan mishi, lokal, tre makina, vila tre kaçe, u tham udhan bar se ju nuk jeni për këtë punë, ju shkruar një fiksim kokë që duni ta mbushni serbatorin e makinës tuaj me lekët e gjunafçarëve, po ju nuk jeni për ndihmë ekonomike. Dhe paratë që kushtyem nga këta njerëz, u ashtuam atyre që janë realisht nevojtarë. Ndërsa ka mbledhur një pjesë të stafit për t'i falendëruar e për t'i dhënë lamtumirën, Veliaj duket se është projektuar tashmë te problemet e Bashkisë së Tiranës dhe akuzon institucionin drejtues të kryeqytetit se po diskriminon familjet rome, duke mos shpërndar 400 apartamente të disponueshme për ta. Nuk e mohoj dot që më vjen keq që në qytetin ton ne kemi sot 400 apartamente. Dhe poshtë atyre 400 apartamenteve sociale, që kanë 4 vjet që vetëm duhet shpërdahen, jetojnë qytetarë të këtij qyteti që sigurisht diskriminohen për faktin që e kanë ngjyrën e lëkurës pak më kafe se tonën. Se po të ishte ndryshe, do kishim reagim tjetër. Dhe ndoshta për faktin që s'kan dokument identifikimi dhe nuk votojnë, bëjnë akoma më të parëndësishëm. Po pse, kjo është shoqëria që besojmë ne? Trajtimi që u premton romëve nëse Tirana do t'i besojë drejtimin e kryeqytetit është si në rastin e krizës së pallatit me Shigjeta. Për kë do ta zëvendësojë si testament të punës së tij në këto gati 2 vjet, lë dhe dy dokumentet me strategjinë e mbrojtjes dhe përfshirjes sociale.